بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أن جمعنا في هذه الليلة بإخواننا، وأسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد. Pas falendrimin dhe Allah të madhruar dhe salavat e mbi dërguar e tij, e falendrojmë Allah në zeli cili në ka lecu që të bomi në këtë ndaje dëbishme, për cilën e lusëm Allah që të në jetë begatin të dhe të përfitujmë ne dhe të gjithin. Nabda bi kelima jesira an al mëdhua alladhi je të këllëm fi akthar në nësë fi hadhe dhe. Pikës pare, po ja fillojmë me një temë për cilën shumica njerëzve janë tash të angazhuar me të, pra është çështje aktuale. Wajib al muslim tijah korona. Çfarë është kjo temë aktuale? Është pra siç e dini çështja e koronës. Çfarë ka obligim muslimani karshi kësaj çështje? Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala yaqul Ibn Qayyim dietar i madh ka thënë kul man qaddam çdo kush që qëtë për para në diska. Khaufahu min shej ala khaufihi min Allah, khaufahu Allahu. Jani, të khaf min korona, akthar min khaufik min Allah subhanahu wa ta'ala, korona të sallat alik. Kër Ibn Qayyim në këtë thënja jetë një rejbul, në cilën thëtë, çdo kush që jetë për parë si frikës, da i dikuj tjetër për para frikës dhe Allah, Allah zetë do të frikësaj për mes asojnë qështje. تخاف من الله فريكسو بري الله تاخذ بالاسباب لا اشكال ما ليش خالص نو كو بروبليم يعني عدم الاختلاط بالناس وكذا هذه الامور اللي يقولها الاطباء شكوتت سيتيان مسمو برزيمه نياز اذا جراتيرا سي برمندن ميكت تقول الاذكار الوارده عن النبي صلى الله عليه وسلم Gjithashtu prej këtyre shkaqe i merë shkaqet me përkujtu Allahun, dhikre më njësën brëmjës. Mëthëllën të kul, a'udhu bi kalimati Allahi të matë min shërri ma khala. Aji më kanë të nëzil fi, i dhe kultë hadhe të dua, la ja dhurra këshe. Për shambull prej dhikreve dhe duave që përmendur këtë aspekt është lutja Muhammedi s.a.s. A'udhu bi kalimati Allahi të matë min shërri ma khala. Kërkaj mbrojtje me fjalët e plotat të Allahut që të më mbrojnë nga e keqja e asaj që ka krijuar. Kush e thot këtë me një vend që zbret, nuk do t'i bëj dëmazë. Fi sabah wa fi al-masa' taqul thalatha marrat. Në mëngjes në mbrëmje e thu 3 herë kët. Bismillah alladhi la yadhur ma ismihi shay fi al-ardh wa la fi as-sama' wa huwa as-sami' al-'alim. Taqul hadha ad-du'a 3 marrat fi sabah wa 3 marrat fi al-masa' bi idhnillah la yadhurruka shay. Pra, këtë dhikrën në vim që do të apërmen shriha është mirë me thonë tri herë më gjesë e mbrëmi. E aja është Bismillah, lëdhi, laja, durru, ma asmi ishëm, të adhi, wa hafi sëmej, wa hasë mjë lalim. Me emrin Allah nuk në bëndëm asë gjasë që jënë tukë dhe aja është që dëgjëm dhe din. Alladhi ilaj së të tia, një ahfadha l'adrija. Ja dhe Allah subhanu ta'ala. Aja cili nuk ka mundësi që të mësaj përmen shkëtë lutje, s'ka problem lutët ashtu, në gjuhën e vetë lutët, ngri dur dhe i lutët Allah. Ajdan indena mas'ala muhimma. Po ashtu e kemi një qështje tjetër më rëndësi. Ahle jahiliya kanu ja'taqidu anna al marad huwa alladhi yantaqil bi dhati. Po ashtu e kemi një qështje më rëndësi, aja është që njerëzit e ignorancës e kanë pas bindja që smundja shpërngulet vetë vetiu. Wa li hadha qala an-nabi sallam la adwa يعني لا عدوى مؤثرة بذاتها أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبطل اعتقاد الجاهلية. رأى النبي صلى الله عليه وسلم بركت عسوية كديش مرنوكة دستوتني تنيرانسس مثل النتيجة كفان لا عدوى نوك كاس مونديان جيتسة رأى كباس يليمن سمونديان جيتسة كان باس بسيمن نيازة تنيرانسس مع إثبات كون العدوى سبب لانتقال المرض لكن بإذن الله duke pohu që smundjet gjithse ekzistojnë, mirë po, ato nuk shpërngullin vetë veti, ato shpërngullin me lejen e kryusit. La neskhar, la nestehzi, la nelab, jani, ba'dha nes tursil ashja, fiha dhahiko, fiha la'ib, la. Pra, mos ta marrim këtë qështje si qështje shaka, si talje, me përhap në përvjetës sociale. Hatta me al-kuffar.
qoftë edhe me jo besimtar. La po dhe naqtenim hadhi l-fursa fi da'wet l-kuffar. Këtë mundësi do të me shvizu për me i thirë jo besimtar. Taqul lahum, udhulu fi l-islam, ta'allamu hadhi l-adhkar, jahfadhkum Allah subhanahu wa ta'ala. Duke ju thënë atyre, futnu në këtë fejë, mësani për kujtimin e Allah, që të mbrojë Allah nga shere i këtyre së mundja. Hadhi fursa adhima, wallahi, li da'wet l-kuffar. Kja është një mundësi shumë e mirë për me i thirë jo besimtarët në punë islam. Ajdan ba'dha nas ju allëk hadhi l-ahdath bi sanat 2020, ja kohëll hadhi s-sana këdha, hadhi ajdan min al-gjahirije. Po ashtu një qështje tjetër që lidhët me ignorancën, është edhe që disa njerës këtë qështje virusit e lidhën me vitin 2020, pra me vitin 2020. Ajdan al-an al-fa, عندنا فراغ كبير جدا ماذا تصنع ني بروبلم تيتر سي اش بو اشو اكтуаل اش سي تاش نيرزيت كان كوت لير شوم كان كوت لير شوم الا نوك بادين سفار تو مبروي اغلب الشباب هدانا الله يا اغلب الناس الان هذه اوقات الفراغ يجلس على هذه الاخبار وعلى كذا بروبلم ما شوم نيرز Në këtë kohë një nuk e shfrytëzojnë gjëra dobishme, po e shfrytëzojnë gjithë kohën në për rjetën, në për lajme, kështu me radhë. Al-an anta tara amamak ahdath ka anha qariba min al-ahdath allati tahduth yawm al-qiyamah wallah. Fa hadha tahdhir takhwif min Allah lana. Kayf najlis ala hadhihi al-ajhiza? Kjo gjendje aktuale globale ta rikujton pak a shumë edhe ditën e kiametit. Këto kjo hutia njerëzve, si ka mundësi ne në kësi raste me ufut, me izolu vetën e për telefona. Hadhihi fursa l'an fi hifdhe Kur'an, të hifdhe Kur'an, të stëtiq fi hadhe l'wakt, vallah. Kjo është një mundësi shumë e madhe në këtë kohë me shvizu me Kur'an, me mësu Kur'anën. Të salli të këthir min as-salam, an-nafile lillah të salli. Me ufal namazë e nafile atë ma shumë, sa më shumë, namazë vëndetare. Të akhtim madhërën sahih al-Bukhari. Ta lexojsh Sahihun e Buhariut. Fa anta madha tasna? Tunawwa' bayna al-ibadat hatta la tamal. Ajasfar është mençëm dhe udhës është me ballë lloj adhurime, që mos me të kopmë në tenia, jo vetëm një adhurim me ball. Ta qul hadhihi mathalan al-ijaza, hadha al-fara, urid akhtim fi kitab at-tauhid, asma' li sharh kitab at-tauhid mathalan. Për shembull e merr librin e tauhidit dhe thot, unë dua ta mbaraj këtë me koment, e merë edhe në dëgjam komentin dhe mbaran kështë. Nësëf sa'a, bërde nësëf sa'a, të shtëgjë bi qëratë e Koran. Pas gjësore, ja fillan me lezu Koran. Nësëf sa'a, dhëmë të shtëgjë bi salam. Pas gjësore, ja fillan me falë namaz në letare. Nësëf sa'a, të stëtiq të allim e lë aulad. Pas taj gjësore në tjetër, mund të imësësh për mirë. Limadha la në stëgjil hadhe lë wakt thëmin. Përse nuk po e shfrytëzojmë këtë kohë, kjo kohë është shumë e çmuar. Subhanallah, kanë selef fi hadhihi al-awqat yaqtarim hadhihi al-awqat. Ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, jul mu'allafat Sheikh al-Islam kanet fi sijn, la tafarra lil kitaba. Kjo na kujton këto gjendje të këtilla, na kujtojnë dietar tonë të mëhershëm si kanë shfrytëzuar këto raste të këtilla, siç është dietari i madh Ibn Taymiyyah. Shumisën e librave dhe koleksionet e tij ka shkruar duke qenë në burg.